ish banori Big Brother VIP Albania 2. Fitues e këtij edicioni, Luiz Eli, ka reaguar publikisht në rrjetet sociale pas ngjarjeve të fundit që kanë tronditur jetën e tij. Përmes një postimi në Instagram, ai ka ndarë ndjenjat e tij duke shprehur se ndonse është ndjer i përdorur nga disa njerëz, ka preferuar të qëndrojë i heshtur. Luizi ka ndarë një foto të tij duke shkruar: "E di që më keni përdorur, keni përfituar dhe më keni marrë si të mirë qenë. Të gjithatë unë zgjidh të hesht, sepse nuk dua që egërësia ime e brendshme të dalë jashtë." Në reagim ka ngjallur shumë komente dhe spekulime, veçanërisht nga fansat e tij, të cilët e kanë lidhur këtë mesazh me lajmet e fundit që qarkulluan rreth dënimit të tij me burg. Për informacionet minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.